Do të kalojmë tani në një tjetër argument. Në fakt ka filluar fushata elektorale dhe ditën e djeshme është paraqitur programi për Durrësin nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim, një program interesant me disa pika sigurisht shumë interesante dhe të rëndësishme ekonomike. Do të mirpresim në studio në këto momente për ta diskutuar në fakt këtë paketë premtimesh për qarkun e Durrësit, zotin Elno Karapici, antar i kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mirëmëngjes, zoti Karapici. Përshëndetje, kënaqësi që ju kemi. Mirë se erdhët, më lejoni ta filloj me një pyetje. Programi juaj ekonomik për Durrësin është mjaftueshëm ambicioz? LSI-a e ka udhëhequr qarkun e Durrësit politikisht, paktën po të kemi parasysh elementet politik të saj, edhe pse duket se tani më jeni në pozita të pafavorshme. Si është qasja juaj në këto momente? Unë mendoj që Durrësi gjithmonë ka pas mbështetje për LSI-n, por jo vetëm kjo, aktualisht ka një, siç unë mund të them që jam një prurër e LSI-s për këtë vit. Okay. Por si unë ndurë se LSI-s janë bashkuar një grup i mirë juristësh, ekonomistësh, doktorësh, intelektualë në qytetit Durrësit, të cilët janë nuk janë angazhuar më parë në politik, po janë pjesë e grupit tonë. Megjithatë, pjesa më e rëndësishme ndoj në këtë rast është të flasim për programin që ka LSI-a për Durrësin. Pasi programi ekonomia mendoj që është një epiqendër e programit LSI-s. Për gjithë Shqipërinë, por sidomos për Durrësin, ne kemi disa alternativa konkrete që mendojmë që janë të domosdoshme. Atëre, po, në kuadrin e programit ekonomik, zona Durrësi do të ketë dy zona ekonomike, një zona të lira ekonomike, të cilat do ta shndrojnë këtë një pas Tiranës në një nga qytetet më të rëndësishme dhe me sigurisht do shtoj edhe punësimin. Mund të na flisni specifikisht për këtë projekt, për këtë dy zona ekonomike, të lira ekonomike? Faleminderit. Ky është një projekt që grupi jonë është marrë për disa muajsh. Kemi ndjekur praktikat më të mira të botërore, siç janë rastet e Koreas, Jugut, Japonisë dhe sidomos fqinjet tanë Maqedoninë, të cilët kanë arritur me sukses të implementojnë këto zona të lira. Projekti për Durrësin është një projekt ambicios, pasi nëpërmjet krijimit të zonave të lira do të krijohet përmirësimi i klimës biznesit për Durrësin. Kjo do të shërbejë si një hap direkt për tërheqjen e investimeve direkte në Durrës, rritjen e numrit të punësimit, po gjithashtu edhe rritjen e pagave mesatare. Ky nuk është vetëm thjesht një projekt ideologjik, po ne mendojmë që ai do të konkretizohet, pasi kjo do të shoqërohet paraprakisht me krijimin e një agjencie për administrimin e zonave të lira, të cilat do të krijojnë kushtet paraprake që ky model të funksionohet dhe të implementohet me sukses. Qartë, për gjithë, më falë, krijimi zonave të lira ekonomike në Durrës dhe bënte që tishtë edhe zonat e para të lira ekonomike në Shqipëri, që është një projekt e para, kam përshtypjen më shumë se 15 vjeçar të paktën i përmendur dhe e kemi parë të funksionoj me sukses ke fqinje tanë dhe çuditshëm nuk është implementuar kur tek ne. Po, ne kemi një eksperiencë gati 10 vjeçare, fatikisht, në miratimin e ligjit dhe disa akteve në ligjore, por unë mendoj, mendimi im personal është që kjo nuk kanë funksionuar pasi një nga elementet kyç për funksionimin e zonave është që ato nuk të thjesht miratohen po themi akte ligjore, por a duhet të hidhen hapa konkrete në krijimin e zonës, pra rregullimin e saj, përgatitjen, infrastruktura, pajisjen me energji elektrike, pra kur investitorët e huaj të vinë, ato duhet të shikojnë që ne kemi një zonë konkrete, ajo është gati dhe i pret që ato të fillojnë punën. Përveç kësaj, mendoj që legjislacioni aktual ka edhe mangësi për formën se si është aplikuar, pasi gjithë zonat e lira botërore, sidomos rasti i Maqedonisë po dhe Korea, duhet të implementojnë incentivat pastra fiskale. Pra, duhet të eliminuar tatimin, bifitimin, do t'jetë zero, të vëshëja, përjashtim nga gjithë taksat doganore dhe taksat lokale. Pasi forma aktuale ka disa mangësi dhe më dhe njifen disa shpenzime është një form e kombinuar. E kuptoj. Zoti Karapici, me lejoni një pyetje praktike, ka përshtypjen Dori është më shumë fanse e politikës, unë jam më shumë fanse i real politikës. Durrësi, pavarësisht se në letër, apo në parim, apo me dashamirësi, do donim që tishtë qyteti dytë në Shqipëri, edhe për fakti që ka portin kryesor të vëndit, është i katërti ekonomikisht në Shqipëri, paktën si pas vetë prezentimit tuaj. Ndërkohë, porti Durrësit, le themi që është zonë lirë ekonomike për krimin dhe veçanërisht për krimin e organizuar.
sidomos atë lokal. A keni një plan, një parashikim edhe për këtë aspekt të ligjshmërisë, jo vetëm kuadrin ligjor për implementimin e një zone të lirë ekonomike, por edhe për një çlirim, le të themi, nga kapilariteti i krimit në atë territor? Unë mendoj që porti Durrësit radhë parë do t'i shërbejë qytetit Durrësit. Ai do të kthehet një sepse me aktualisht qyteti përfiton pak ose merr shumë pak nga porti Durrësit. Ai është kthyer më tepër në një zonë të mbyllur, jo të lirë, po zonë të mbyllur me fjalë ku vetëm ca biznese të caktuara kanë akses dhe mund të kryejnë veprimtarinë e tyre, ndërkohë që qyteti nuk përfiton. Unë me sa di, edhe bashkia Durrësit nuk arrin dot mbledhja as taksa, nuk merr as taksa nga porti Durrësit. Jo, më thënë të ketë një akses të lirë për ta përdorur atë me fenë. Po, se i takon kriminalitetit, si që pyeta? Unë nuk jam një ekspert i kësaj fushë, pasi unë jam ekonomist në profesion, edhe nuk mund të jap një mendim shumë të kualifikuar në lidhje me këtë. E kuptoj. Shiko, ndërkohë që ky projekt është jashtëzakonisht ambicioz dhe do sillte sigurisht një zhvillim shumë të madh, jo vetëm të Durrësit, por të gjithë Shqipërisë. Cilat janë pengesat kryesore sipas jush që me të cilat mund të përballeni gjatë implementimit të këtij projekti? Pengesat, unë mendoj që Durrësi ka shumë elemente që ky projekt funksionojë. Pra si që kemi përmendur më para, numri i trive, pra numri popullsisë së re, ka një popullsi 3, ka një numër të lartë popullsi, ka një numër 300.000 banorë që mund të afrojnë zonën e punonjës, por vështirësitë e para do të thoja që, pra unë mendoj që fillimisht duhet punuar konkretisht për krijimin një kornize ligjore të pastër dhe të shpejtë, pasi kjo do të jetë elementi i bazë. Përveç kësaj, mendoj që direkt me hartimin e hapësirës ligjore duhet punuar për promovimin e kësaj zone, sepse shtetet të tjera punojnë shumë për promovimin e zonave të lira, duke i ndjekur ato në forumin e botror të zonave të lira, duke cili është modeli të cilit i jeni referuar ndërkohë, modeli ekzistues? Modeli, unë mendoj që një nga modelet më të mirë dhe të përshtatshëm që afrohet më shumë qoftë nga mentaliteti, qoftë nga po themi disa karakteristika tjera, do të ishte modeli i Maqedonisë Veriut. E kuptoj. Ai model ka treguar që nëse ka vullnet politik dhe një mbështetje, ky projekt mund të realizohet dhe të ketë efekte shumë të ndaja. Bile Maqedonia ka arritur që disavantajet e veta t'i kthejnë avantaje. Për shembull, po të shikoni programin, për shembull, marrim një pjesë mbysore të Maqedonisë. Maqedonia e quan veten si, pra që thot një vend, jemi vend mesdhetar, ku Shqipëria e thekson një element tillë. Kështu që ato kanë arritur jo vetëm që të funksionojnë zonat e lira, por mendoj që edhe në fusha të tjera kanë pasur shumë sukses. Qartë, kanë gënyer më shumë se majoranca aktuale me këto premtime të çuditshme. Megjithatë, unë kam qef premtimet e matshme dhe duke shpresuar që aleatët tuaj të Opozitës Bashkuar nuk janë bërë xheloz nga propozimi juaj për zonën e lirë ekonomike dhe t'ju ndihmojnë për ta implementuar në eventualitetin e një pushteti. Do doja të dija në terma të matshëm për t'ia bërë disi edhe më të qartë publikut brenda një mandati 4 vjeçar e zëm duke marrë të mirë qenë që do të fillojë nga dita e parë puna për implementimin e një zone të lirë ekonomike, le të themi do doj një vit apo 9 muaj. Çfarë avantazhesh në shifra të matshme do të cilë për qytetarët e Durrësit dhe rrjedhimisht edhe për Shqipërinë, një zonë lirë ekonomike apo dy zona të tilla? Çfarë impakti ekonomik do të ketë? Mendojmë që impakti kjo do të ketë goxha një impakt direkt në ekonominë e Durrësit, por jo vetëm Durrësit dhe në Shqipërisë, sepse zona me ardhjen e investitorëve në Shqipëri në zonë, ne mendoj që ajo do jetë një e para që do të bëjë një publicitet vetë zonës, sepse këto zona kryesisht tërheqin emrat e njohur ndërkombëtar, të cilët nuk kanë nevojë të promovosh shumë pasi ato kanë promovuar vetë. Për kësaj, mendojmë që brenda vitit të parë do të krijohen rreth 2000 vende të reja pune nga kompanitë që do të fillojnë punën. Pasi mendojmë që shohim që ka një interes shumë të madh për Durrësin. Nisur kjo nga pozicioni përshtatshëm gjeografik që ka Durrësi, i cili është pra pozicioni gjeografik është shumë afër me portin më të madh të vendit, portin aktual, është afër me aeroportin, kemi një lidhje të mirë me rrjetin e autostradave dhe bashkë me atë e Kurudhor, po të kemi parasysh se edhe trenin e Madhrave. Që është
E vërtet. Do ma lejoni një pyetje të fundit në fakt që është ngushtësisht ekonomike, por edhe pak politike. Aktualisht qeveria ka një projekt për portin e Durrësit për t'ia dhënë atë një grupi arab, madje një nga televizionet kombëtare po bën dhe përpjekje për ta promovuar atë grupin arab se mora shkas nga fjala juaj për promovim. A janë këto projekte konverguese, tangent, mos përputhse, vetë përjashtuese? Unë mendoj që porti përpara se të merren një vendime kaq të rëndësishme për të eliminuar një port kaq të madh saç është porti i Durrësit, duhen bërë studime të mirëfillta dhe të thella. Duhet përveç kësaj duhet marr edhe mendimi i specialistëve për katas, po jo pse jo dhe i qytetit, pasi ajo një lëvizje e tillë do ndikojë në mënyrë të jashtëzakonshme dhe efektet mund të jenë të paparashikueshme për ekonominë e Durrësit, por edhe të gjithë Shqipërisë, do të them. Në çfarë pra konsideroni një projekt rrezikshëm deri në këtë moment të paktën? Atë të do të thonë që nuk duhet nxitohemi dhe do të jemi jashtëzakonisht kujdesshëm për të marrë hapa të tilla, sepse një port i Durrësit nuk është krijuar sot, me fjalë, për atë ajo është krijuar nga italianët, që kanë thënë ai i studiuar shumë mirë dhe është një nga portet për cilat janë bërë investime shumë të mëdha gjatë viteve të fundit. E kuptoj. Kështu që ime me fjalë mendoj që duan menaxhuar mirë dhe duan ruajtur edhe për ta. Mirë, ju falenderojmë atëre edhe do t'ju ndjekim në vijim edhe gjatë pjesës në vazhdim të fushatës. Faleminderit, ditën e mbarë. Faleminderit zoti Karpizi.